Ka nevoj për gard. Zoti Sula, ju lutem ulur e mund flasë zoti Peleshi me radhë. Ju lutem. Politik të opozitës. Garda mos afrohet më. Është në të drejtën e saj që të zgjedh kursin e vet. Opozitar. Por unë shmoj të nevojshme që të bëj 2-3 sqarime sipas vështrimit ton, që besoj është vendimi drejt. Së pari duhet të ndajmë mendjen të dashur koleg se çfarë qëndrim do mbajmë me vendimet e gjykatave. Sepse këtu po shohim 2 standarde. Për një, të lutem, nuk të ndërprer, o flamu, nuk të kam ndërprer. Pra, çështja është, duhet të ndajmë mendjen çfarë raporti do të vendosim ne me drejtsinë. E pranojmë apo jo? Pranojmë vendimet e gjykatave apo jo? Gazit lutem do flasë, vetë nuk të ndërpreva fare. Sepse për shkak të një vendimi gjykate, nuk po çmoj është i drejtë apo jo, është çdo njeri ka mendimin e vet. Ju dogjet karriket e parlamentit. Ky është fakt. Tani për shkak të një vendimi gjykate, ju jeni sot këtu. Edhe ne mund mos jemi dakord me këtë vendim gjykate, madje ka shumë komente për një vendim gjykate, të një gjykate administrative që merr atributet e organeve kolegjiale të kuvendit. Është e vërtet flamura ajo që tha ministri, është gjykata e lartë që ka arsyetuar që nuk mund të dot një gjykatë administrative në vendimarrje të organeve kolegjiale të kuvendit, qoftë edhe për çështje dashmë tepër për çështje të etikës apo për masa disiplinore. Ky është mendimi im edhe besoj shumë kolegëve. Por ne kemi një standard tjetër, pavarësisht një flagrance në një vendim të gjykatës administrative që shbën apo deformon një vendim të sekretariatit të etikës, ju sot jeni këtu dhe ne nuk po djegim sot kariget tona për të protestuar apo për të revoltuar ndaj një vendimi gjykate. Mund të kemi mendime të ndryshme, mund mos ta pëlqej, mund